Po thash nimi kështu libe këmë lezu. Lele Shakespeare, lele Poezari, lele Osho, lele Mistiki. A mo të kërmoni të zhënë njëm, që në trupin e njëtë janë gjetë disa organe që është fjalla Allah është i shkrume. Që ta që ke besit me ty që përbaj. Para 50.000 vjetë e është kone para pame. Ta që ato magistrat kanë dronë sejtë. Do më dronë që këtu të këka. Tregom, cëllë është dhimbja më e modhe që ke përjetu më jam? Dhimbja? Ta shka shumë, po... A një që e ki posë shpirë? Në këtë vëdes antuari familjes, është pak dhimbja më e modhe. Cëllë është personi më i doshën që i kumë? Në marë familjas, baba, nana, këtë janë më doshën që i kumë? Kanë drujet? Po, të dushtë, për nërës. Tregom, sa e ki posë shtirë më pajtu që s'ka me qenë më prezent në nana një të tonë? Po, falë lezimit më asëm, në këmë lezu shumë literaturë, edhe se dhe mos fetare sen, mi po emosionet janë për përshkrushme. Këtë sen shka forë dhe shkenjë që sena, ma la trupin jetë shumë i pasbulum. Më thonë, e këmë pas lezësi, përshka këse kam dekë njështë matë mojë sena, për nga mërë të shkenjë së tërë sen. Tha është fillim, e këmë pak i fështirë, në marë, 2-3 ditë e para, ama të ngushtu me familje, me familjarë temi me shëshni, dhe më thonë që ajo kara intensiteti i mërzijes. Ta na me kelimin e kohës, në matë dikur edhe mu pajtosh. Pajtosh? Po, se dhe vetë kemi shku që aty. A mo fillimi o pak me i fështirë, normal. Ti tha që bazosh edhe feja që dhe... Jo, këshurë se kush ka lezu fektë se në ide, që në trupin e njetë janë gjetë disa organe që është fjalla Allah është i shkrume. Se është me po me njështë për këto të me funë me muja, po kuptonë. Po, shkenë që është ka i vërtetën, shumë ka dela jetet për anore. Se që të sënë është i vërtet. Që të është i njështë... Sa përsojnë të në fejtë tonë, e kalëzëm? O, 100%. 100%? 100%. Tregëm, për shka e lutë zotin ma shumë ti? No, ma në më njëzë me lutë, për shumë për shnetë. Për shnetë? Ma së një, dhe më thonë, vinë ato të me qese, tu ka procedura tjera. Qysh në krejimin e embrionit, dhe më thonë, brak të nënës, janë ato procedurva, dhe më thonë, kur shkojnë ato. Kur vjen me lekë, jale e për riskin, a kam e kom besimtara, jo, të sene zgatën. Ato qysh aty janë përsaktum vitë të sene. Që ta që ke besit me ty që përbaj. Para 50.000 vjetë e është para pame. Para 50.000 para 50.000 vjetë, të ashtë kena pashet moment më të akune me tyje. Para 50.000 vjetë? Po, kësa i thënë në gjunë arabe e zelë, të më thonë para krijimit. Se është një frasur e këtë kalem është aty, laup që i thënë. A ki lezu këtë koronë i kërimi? Koronë i 6 herë këmë lezu. 6 herë? 6 herë Biblën, 300 libat të fejës këmë lezu. Fejës islamë asë të fejë? Këtë, një mjetë kusë në libe këmë lezu e. Të kalëzëm, qatë basë në kryesërua tjetës, nuk ja vlenti më mërëzit, po kur zhënë fatikrit në këtë botë. Pse? Që kjo shkak pasoja, kjo veç fakone saktu me të kalzove për ozit. Së mërës me thonë, vëlla, mos të shkonë qështu, si shbo qështu, si shbo qështu. Jo, kjo ka përmi malë. Se me këta ja qilë ullën, ty pështi këfrojt ja qilë, që i tronë ja qilë ullën. Ja, së mërës me thonë gjata. Po, njerë e ka të principin e vetë, dush mi përmbaj qasojnë, si ti përmbash, s'ki me pas vështësi. Pamra si sa që aty thot, thot, na ju kemi kriju, thot, për një longë, të shatë, longë kuptuat sven me sopi, thot, po do të sprovojmë. E, shtë sprovat e ndryshme, se shtë me kuni gjonë, vëlla, shtë më dojë që kjo, jom dhe që kjo së konë të shme dhe, kjo është mu, jo, të shme zonë me thonë edhe. Po, të shme abonë, dhe më thonë një smetin, me më fëqit e tua, edhe të shme të rekë për aty në sene, dhe se jetë të vazhdojnë, që të si ka dhe këpërsi më dhe familjo, bo, të s'ka përmundu, ka përmundu fish për ata. Të shme jetë të vazhdojnë dhe në kemet. Cëllë gjenë personat që kështë pas që i përmë taku edhe në dë njëme ta? Për në matë, që të ashtë i për nga metë, janë kom pak matë njoftën, familjarët, kesë, ti shka i këtë djeshtë, më thonë, që është një aketë, aty ka shumë faktorë. Po nëse e kështë taku profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që e kështë e kujtë, se qka, që e kështë e thonë? Shumë pyte kështë a bo, po aty është ashtë i... Po normal që të ashtë nuk më një kështë a pyte për shemë për gjenetin. Me që sa të figuron që shosen, po a jeti pak ma mirë, se i ka përjetu pak ma herë në dozion. Aty është një fërë verë, për shraja dhe mirajë që i promenit aty. Optimi dhe më thonë horizontal edhe vertikal. A u tonë, dhe më thonë prej me e kësë në Jerusalem, dhe prej Jerusalem 7 ka cilë ka shku, dhe prapë ka zhvit mena një note. Aty ka disa mrekulli që i promenaj aty. Tha që këpër të sinë duhet me zgao dhe një zabar. Cilat që në pika shkur të asenet që i ka përmen profetit? A i ka përmen disa shenja edhe gjenetit edhe gjenemit. O të akumi disa për nga me matë njoftën, me Idrizin, me Ademin, me Isën, me Musën, e aty janë disa procedurat tjera, edhe aty qatë nëndë për shembo, ku ka shku shtatë atësio. Mëna një nëndë e ka o, thot edhe ka gjithat krevetin, thot në dzajet. Dhe mërkullia me mollën kuran është, Israja dhe Mirajji, këto që kanë lezu i din. A, dhe më thonë, ultimi shtatë atësio.
Ja, aty dhe më thonë, i ka po tërë që i ka ngërë kamotën, i ka po tërë që i ka përshimë dhe i ka ngërë pasion jetimit, i ka po dhe më thonë të ljarët, i ka po të tjetë dhe më thonë që netë që i ka ngërë shadoke, i ka ngërë namazë, i ka në qëru e sen, dhe më thonë, në pika shkurë të i përmenë aty, o përdonë, se ma që nësishtë aty do që shumë me lezuhet. Shumë me lezuhet, tragam kështat, po të pësë, dhe më thonë për fejden, shumë për fejden, 300 libra të fejden, 300 koronën e ke lezuhet, 6 bibla. A mund të shumë tregu se edhe në kom lezu Koranin në jam musliman? Sa herë ke lezu e? Një herë, jo dy herë faktikisht. Kjara, Koranin është libri pas keshëm, pse a ku të lezu e diska? Apo këpëton, gjithë mund të gjithë diska e re, edhe t'ju thu shysh, se pas në morë në veshërë në kalume, po që asistoj është libri fenomenal. U thash njëmi e kësu libri e kom lezu. Lej dhe Shakespeare, lej dhe Poezal, lej dhe Osho, lej dhe Mistiki. A mund të Koranin zhë në fëtion? Që asistoj është, kam bë eksperimenti me dy lej studentësh. Një përshimi ka lezu poezit fort arabe, që me kështë sa po posë qëtësimi i shpyrtit, i organizmit. Kërë e kanë për eksperimentin 30% ka posë qëtësim. Kërë e kanë lezu e tit kuranore, qëtësimi e konë 90%. 90%. 90%. Se ilumi Allah këmi që ka kryu, se 120 trilion që lizë e ka trupi njerit. Atë që këtë më thonë trilion. Shkenstarë thënë se cila që lizë është kompjuter në vetë është. Për të veqë ilumi Allah që ka ditë me asinë, në vesnë rruka e logikë. A më të regonë, so libra shaj që në islam? Lipa shqit, jo në islam, po të më thonë, katër janë që i pranën, të më thonë, koronë, të më thonë. Sa të në thonë? Pa ditë, ajo, të më thonë, ajo, e mosë, të më thonë, Tevrati, Zeburi, mund që dhe koronim. Kjo është, të më thonë, si kur shkolla mesme, me katër programe, ati se, më i këmë pa disa, mos pajtimin mes, njëzve, koroni janë e vëzot një. Koroni për mblirë dhe ato tre liba tjerë, dhe ato janë elementet e fez, do të me besu të në pengamet edhe në libra të Allahot. Jo në librën, a në numi shumës. A thonë që aty janë të vërtet janë, mund se ka egzistu i se po vëqë, aty në Biblia ti që thonë me usi që thonë, ose për shemë Gjizës, aty anglisht që thonë, a hudonë. E shqiptimin në gjullonë, që të prega me janë konë. Me të po dhe për gjera fejsa, më në shumë të regu ajden, por sot dhe ka kryu zotë i tokën edhe qilin. Po kështë që ta që supozohet që për 6 dit, e thotë kështë në ditën e 7 ka pushua, Allah nuk pushua, se s'ka nevojnë pushua, jo është i palosëm. Po Biblia përmen që shtoj përmen, pa dhe kërmon që atë një përmen. A i din tre argumentet kërë të aku Musa alayhi salatu wasalam me Hidrin? Hidri o konë njeri shumë i meqëm, po të nuk di do të thë një o konë pengamer, jo se konë pengamer. O shte dhe më thonë kjo sura kef. Në surën kef për me dhe më thonë që kjo në gjari, plus për me të në gjari me të tref mi që ka njën aty në shpel, që ka zonë dera me gurë. E Hidri dhe më thonë konë shumë njeri meqëm. Kjo ka zishtë me bashkëpunu me Hidrin, ka thonë jo, thosë që smunë është me bashkëpunu me mu, thosë që smunë është me konë i durum. Ja, dhe një jam pengamer, që ishte po më thonë di mu kështu. Ja ka ditë, pra lumi Allah ka unë ato aftësit mi klasifiku senet. Edhe është ashtë një, se këmë edhe i këmë në zumë moti këto sene, një okonë, kërë shkën një aprisë një anje një dofmive. Një familjes. Po, një familjes, dofmive tu, lundru, kjo thot, shka bënë edhe, që shkë aprisë, i lothët pa bukë. Tha është me të kalëzua, thot që ti të shme këmë i durush me mu. Tha të shkë të kalëzua ma vonë. Argumenti dytë është, kërë shkën aty të një shpi, edhe erëzon murin asoj shpijës. Edhe aty reagën më një mosa me impulsivitet, edhe thot, qështë të jesë, ja prishë të shpijin këty në senë në nëknik. Dhe të kalëzove dhe thot që ti nuk je i duru shumë. Edhe të jetët më thonë që shqë, ko marru në moment, e thash... Ka një fmi. Po fmi, që ka mjën, edhe ka thonë, po, edhe këta shqë, qështë të fmi në po kuptonë. E ka thonë masin të tjetë argument, thot, anijen, thot e kumë prishë për shkak se a i mreti, ka posë mja më kretë dhe anijet, edhe mi nuk jesë pa bukë me asi, e kjo kone prisht. Kështu që animin e prisht të se ka morë, thot në ndërko këtët e kanë regullu anijen, thot e kanë vërështu thot jetën. Thot të minë, thot që thot ajo familje ka posë dy fëmijë më zga bofësha. Thot është thot kjo ka posë më bëthot pa besimtarë. A të ne pa besimtarë thot nuk i vi familjës. E ka... Dhe thesara që ajo shka shak kja diska, aty të thash se i këmbarus të moti koj këmë lesu. Filozofi, psikologi, parapsikologi, okultizm, ufologi, këto se jene i kam mune. A më tregon, a e dinë cëllë kanë qenë me mëgjizë dhe azrit i Musës? Në mëgjizë. Mëgjizë ka pasë, që lipe nga mre ka pasën? Po, të azrit i Musës? Po, atë janë kanë 10 ume i ka pasën. I ka pasë, janë majnë njoftë, nështë që 10 ume që i ka pasë, dhe më thonë, pra menë, dhe më thonë, mësë pe pasë, më adhoni me një në afro, mësë me ongër, dhe më thonë, kam motën. Më me dhe shumë pojtonë, kështë dhe të unë e ka poshtë, në pe i kam shu djetët, dhe më thonë, do djetët i përzhvynës, kanë kalu, dhe më thonë atonë, faroni ka metë, kanë hinë ato janë mytë në djetëti, po, shopi që po, të në pe i kam shu aty dhumët një meqë që kanë darë, pi aty në kodrave, pi asi,
plus me magistrat, se në kone mos ka, ka shimë magje shumë zhvillume. Ja të dhe më thoni, ka thoni Allah, që të dhe Shkopin? Po të asi, normal, moment, azeti mos është shqetsot pak, ka isha të litat, atë litat janë kone në për magjes, janë kone të si gjarpë ne. Po të thot, hodhe ti Shkopin tanë. E la e Shkopin sa është sëndru në gjarpë, dhe këtë ato magjit e ty ne i ka hongër. Sa ato magistrat ka ndronë sejtë dhe do më thonë që këtu të ka dikur Shqipë e komandoke këtë botë. Tregom pështët, edhe një bëgjët alaj. Cili profet ka komuniku drejt për drejt më Allah? Drejt për drejt ka komuniku e Musa. Edhe Muhammed ka komuniku e, po Musa ko interesant të kote të tura sinojit, që këta shkipi për reshtës ka pas shqem e pa alaj, në po kuptan. Edhe shtra shqilimi alaj ka thonë kështë, ta pëshatë qatë kodrë? Thot po, thot nëse e shetë ato njerë, thot kime më po. A nëse se shemë më zban pyti. Edhe shqilimi alaj e qatë në tokë për menjerë dhe jahu vedijen. Edhe shtra kjo këmë birën, edhe mos kishë kam e po pyti më për me më po më thot. Ka shumë sene, Korani ka është të ja ta shumë është. Kalëzëm, për çka e ka lutë Musa Allahën? Kështë që i ka pasët lutët e vete, po më zgabofësha e ka pyti për ditën e vdekës. Tha, se ma me të si majke. Men, po, se që i për nga me të këtë pyti e ka pasë për ditën e... Se nuk e ka kalëzu asë njënit, asë për ditën e kiametit, asë për ditën e vdekës, asë për... Tri gjoni ka thonë. Me që sa të në kuran për me, thot ka me të kam përbohë, thot prejmë të në akshan. Se me ishtë lam mas akshan me dherë dita tjetër, jo mas dume dhe të natës. Se për të në kryo atë dimi lasilam. Për të në ka një gjenet, për të ka të për gjenetit. E për të bëndë ka me ti. Për që ato është e prejmë tja pak me veçume për këtë një dhe tjera. Të këtë që në të janë tjeta, më dhësh më fellu shumë, shumë dhësh më fellu. Përshedojnë me ty, unë e kredit tjetër pot kam qenë. Absolut shumë atë mirë. Vëroni të të sënë. Normal. A të shtimin i minë. A të shfarë ndjenja, sa shka momentar, më zimi spjeku atë ndjenja. Me por në e frarë loj kompjuteri me mbi spjeku, një Allah po të shka shka. Allah të shka. Allah të shka.